Surpriza që të emocionoi. Edhe pa mundo. Kjo është fjali. Ëndra të mëdha që bëhen realitet. Shqiptarët kanë vendosur Asan Përumbin të bëjnë në shtëpi. Gëzim për të harruar dhimbje. Aisha, Aisha, e kërë të ma. Për çdo këndë që ka nevojë. Misioni vazhdon. Misioni vazhdon, ne nuk ndalemi në asnjë çast. Puna e gjithë stafit ton është aktive 24 orë në 24 për të ardhur tek ju çdo të premte. Ju them mirëmbrëma nga studio e misionit tuaj, Shqiptarët për Shqiptarët. Faleminderit që jeni me ne edhe këtë mbrëmje. Mirëmbrëma Elvis Naçi, mirëmbrëma Sidrit Bejleri. Mirëmbrëma. Si ka shkuar java për ju? Përveç punëve të mëdha që kemi patur për Shqiptarët për Shqiptarët, për te kësaj? Sidrit? Përveç suksesit në Carmen, çfarë ke për tjetër këtë javë? Në fakt, Carmen ka qenë impenjativ, pavarësisht peshës së rolit. Faleminderit, faleminderit. Normalisht nuk kemi, unë paktën nuk u shputa, edhe pse ishte nga orkestra e operas, nuk u shputa nga shqiptarët për shqiptarët. Kemi dalë me visin, nuk e di nëse duhet t'i them apo do i lem surprizë, me që është emision surprizash. Tani mua diçka më kanë thënë, me thënë drejtën, se ku keni qenë ju diku në një vend, po besoj do ta zbulojmë pas pak, po. Normal që të dy bashkë kemi qenë në një vend fshi. Po të dy jeni ju gjithmonë. Rastësisht jo, rastësisht edhe mi vesh pothuajse njësoj. Edhe po ta pyes një herë Elvisin si ka shkuar java, pastaj ndoshta zbulojmë diçka nga vendi ku keni qenë ju. Ajo kryesorja ka qenë për emisionin, pastaj kuptohet familja ka i vend veçantë, por i thash Sidit që me që po mundohemi të krijojmë një shembull të mirë për shoqërinë shqiptare, apo është shembulli i mirë dhe ne po duam ta skalisim më shumë, i thash ajo vullneti kryesor duhet të jetë për familjen. Sidi ka një mungesë për shembull që nuk din të gatuaj. Dhe unë i thash, hajde bëjmë një kurs, edhe unë të ndihmoj pak, se jam më mirë se Sidi në këtë aspekt. Po si doli mirë? Shumë mirë, më mirë. Dhe besoj që ka filluar të mësoj. Do me thënë, këtu keni qënë, keni gatuar bashkë? Jo, kemi gatuar në Paris. Ju a vasha bashkë për në zbulonin diçka, po me zi po pres të asho në fakt, të asho atë klip, besoj duhet stafi ka organizuar një klip. Se kanë qënë edhe kamerë dhe, si kemi pa. Si keni parë, i shohim? E shohim për mes klipit, e shohim gjithë. Dalë t'jeo, jepi që në shpetë në burë. Presin njerës i dushimin. E kam nanën si do t'jeo. Në që kështu me ty nuk hajnë kur. Si do në dalën për klovë, vëllo. Ose kemë qafet në i kishtë, po. Si do. Ja vlenë për te që përgatuajmë dhe qëlimin që ka. Po tjetër që ja vlenë, po kam përshyvin që mora patentin të që me gatua dhe në shpija, kupton? E ku ka më bukur se sa kjo? Po për s'kam kohë, kjo është problemi. Qëlimi për cilin një përgatuajmë është i mrekullush. Jerët për staj janë të kaj. Shpresojmë që të pëlqenë më vloj herëse. Ha, si duken që në ona estetike. A një mdo një ty të vënot? Po, ha, dhe i not. Jo, sepse aje duket që une kam bërë më bukur, po ideja është në përgjithsi. Jo, paska hi e mëndjar? Për bizele e kam hera por. Kurse pilaf edhe makarona, vez kushme, vez zime, kam bëhme bollek në shpi. Ky mish, na jo shka neve, imagino për qëllimin për cilin ne përgatuar. Allah, unë jam me baletin, spërzihim me mishin. Njeni me djetë? Sa majtë kur djetë, vis.
Sid janë shumë i kënaqë që po e bëjmë këtë. Sa ta përzihuni erë se e dogja më duket. Sido, shihme sa është të qështë, është e mrekullueshme. Kokra ruzë. Po të sa thashë edhe mshkenca dhe menca. Familjatën e kam edhe unë. Po, tjetër. E mbërsina gjithë më përru. To që koper. Koper. Po majdanoza gjithë dhe të bëja. Po. Ke jepa të shia në fundit, lësoj, ja? Po uthu dhe gjithë dhe qika, po. Si du nuk e tja dhe i rezistosh, po unë draj dhe vesë. Unë që të dush më vla. Sa ishë mirë gatun nga ti sa... Po, të pak shtu? O, visë, o, visë, po më blinë pa mendi mu. Këtë me lëdo, si më skopi? Zanat ka të vetën. Unë kurë se kam thonë që përshomë zanati jem është ma i thjeshtë ose... Po kam frikë se unë këtë zanatin të i mund të kisha pa. Jo atë temin e aty dhe një qikë ma të i bërë këmë ti. Mos ma mundo, mojnë në, mos ma qërto, mojnë në, syze zama ka shtënë, me syne sajtë zi. Shpërblim zojës gjerë këtu, shpërblim se... Jeni knaqur, po shikoja bashkë, mirë shkoja, do hapim dhe një restorant të shikë. Mësove të gatuash tani? Ishte mirë, se ne provumë ushqimin brapa. Më falë, është era e parë që shqiptarët ju shohin me këtë pamje. Shqiptarët që ju ndjekin juve, vazhdimisht, është era e parë që ju shohin me përparse duke gatuar. Ajo qepa... Të bëri të lotosha, po? Jo, qepën në fakt po e priste visi. Oke. Mu më taku në karotat edhe patatja. Unë, për shumbull, kur gatuaj në shpi dhe pres qepën, edhe kur jam në dhomën e gatimit, kalamajt e mi lotojnë edhe kur jam të dhoma ndënjes. Kështu që... Kurse unë, kur pritë qepën në shpi, heq flokët, se nuk... Po problemi është në fundë në damë, kjo 4 gishta, unë 2 gishta visi. Kemi në damë njërë në fundë. Gatuani në shpi të 2, gatuani? Pak. Tashi, unë bërë një pyetje. Atëherë unë e thashe, e thashe, pilaf, makarona, kam bërë. Edhe ato me telefon, kuptohet, ato me telefon. Shënka retorika. Mirë, ato me telefon, po i kam harru në fakt, i kam harru në masat. E di që orizi është diçka 1 me 2, se kujtoj mirë. Gota, po ajo garushtja? Grushta. Grushta. Po Elvisi gatua në shpi? Pak, nuk... Ne edhe aty mësuam... Shte njëshi, në lidem është njëshi për gatim. Ma i gatim ka pas një specifik dhe ka pas një dëshuri brënda. Kjo është e veçanda. Ishte me përkushtim, dhe më thanë. Pa, u duk, unë në fakt, do kësha dëshur tisha të të provoja pak. Si neps të madhë që kam, do më pëlqente të... Kuptohet që s'na kanë lënë eksperimentin totalisht në dorën e, sepse ishen edhe mjeshtrat dhe mjeshtrat aty, po... E mo, ato mjeshtrat pak majdanozo dhe nësikur besojnë, qikoper, punën më të madhe, ju e bët. Tjemi të sinqertë ashi. Normalisht, pesha ju ra specialistve, profesionistve, sepse në të kundërt, pastaj ajo që ne të tentuam të bëni më mbrapa, nuk do rezultonte më suksesshme. Do na kishin kthyer mbrapa gjitha herët pastaj. Ashtu. Si e ka qenë ushqimi? Ajo patatja ndërkohë Elvis, nuk pritej që nuk pritej. Ç'ka problemi kishte? Jo, patate protestuese ajo. Aty kishte edhe një element që kemi bashorte të mrekullueshme që i bëjnë aq bukur, aq mirë, aq lehtë, aq këndshëm, sepse ishte e vështirë ola. Ishte e vështirë, ë? E kupton, sa shohim un tak, visim të rreshim brapa thot. A vash thot. Po çka gatuani ju në shtëpi tuaj? A ndonjë vezë të skuqur? Të bën ta bëni shpejt apo e? Jo, un jam mjeshtër, po. Elvisi tha, gatuaj nga pak. Çfarë do të thon nga pak? Do të thon një vezë, disa makarona ndoshta, ë, se di. Na e zbulo, Elvis, na e zbuloni se publiku ju shepër e të parë në këtë pozit. Sidi është... O vëllë në sikletë në duke, të? Mjeshtër të imam bajaldia jam unë.
Mirë, ju Elvisi tha që këto gatime u gatuan me dashuri dhe kishin një qëllim apo jo? E vërtet. Ne do ta zbulojmë pas pak, nuk do doja ta zbulonim tani. Okej, për publikun. Sepse sonte do të flasim për shumë gjëra të tjera. Do të ndalemi në shumë histori të tjera njerëzore, po përpara se ta bëjmë këtë, do doja të rikthehemi edhe një herë në vëmendjen tonë. Zotin Hasan, historin e babait hero të Aishës dhe Sidorelës, i cili tani është babai më i famshëm në Shqipëri. Në javën e kaluar i dham lajmin më të bukur që mund të marrë një njeri, një baba. I plotësuam ëndrën e dy vajzave, e bëm me shtëpi, shqiptarët e bën me shtëpi duke bërë realitet ëndrën e vajzave dhe të gjithë kësaj familje. Ata tani mund të qëndrojnë të ngrohtë të gjithë bashkë në shtëpinë që tani është e tyre. E për këtë lajm, në fakt, për këtë histori që prodhoi këtë lajm dhe jo vetëm, sepse ju e keni ndjekur gjatë puntatave të kaluara se si ne jemi kujdesur edhe për shëndetin e Zotit Hasan dhe jo vetëm të ti. Për këtë ka patur mesazhe të panumërta nga shqiptarët që na kanë ndjekur. Dhe më besoni, nuk kanë qenë të pakta. Unë do doja që të shihnim së bashku në ekran disa prej këtyre mesazheve. Duke qenë se kanë qenë të shumta, ne kemi përzgjedhur disa prej tyre. I shohim bashkarisht dhe i komentojmë më pas të bashku. Fatmire Haiti Mustafa thot në mesazhin e vet: "Ta gëzoni me të gjithë të mirat. Lot emocion, mirë po lotët u kthyen në buzëqeshje." Aleksandër Jozefi thot: "Bravo Shqipëri, keni marrë një iniciativë të jashtëzakonshme. Shqipëria ka pas nevojë jashtëzakonisht për një gest humanitar. Vazhdoni këtë punë. Zoti ju ndihmoft dhe ju shpërbleft me të mirat e veta. Respekte." Sa shumë u gëzova që asaj familje i ndryshoi jeta aq bukur nga Bashkimi i Shqiptarëve, thot Alketa Dimo. Bravo shqiptarët, treguan se janë të gatshëm të sensibilizohen për raste të tilla nevoje, duke e bërë atë familje me shtëpi. Bravo edhe për këtë emision që na bën ta shohim dhe ta ndihmojmë, të ndihmojmë njerëzit në nevojë, thot Jetmir Cera. O, sa gëzim ka marrë zemra ime për mirësin, bekimet që jepni njerëz të mirë të bekuar. Faleminderit nga zemra për mrekullit që bëni, thot Olta Vrapi Qili. Çfarë do që të them është pak, edhe nëse qaj është pak, ju shqiptar me bamirësin që keni në shpirt, bët që zemra ime vetë sa nuk shpërtheu. Vërtet, u gëzuam shumë. Emoj Shqipëri, gjithherë ke qënë mirë, thot Besim Bushi. Leo Bisha shkruan: "O Zot, sa të mira, sa të dashura dhe shumë inteligjente, një baba hero për t'u admiruar. Një njeri që ka një familjar të sëmur në shtëpi e kupton dhimbjen e babait të këtyre vajzave. Ai është dhe i sëmur. Zot ndihmoi në çdo aspekt të jetës. Një familje në harmoni të plot. Një falënderim për të gjithë shqiptarët që heqin shumë për të rritur fëmijët e tyre. Një super emision që prek telat e shpirtit. Elvis Naçi, Sidrit Bejleri, Ola, ka nevojë Shqipëria për njerëz si ju që jeni pranë atyre njerëzve sa do pak," thot Leo Bisha, siç e përmenda. Mesazhet janë sigurisht të shumta, ne kemi shkëputur vetëm disa prej këtyre mesazheve që i kemi gjetur në faqen e Facebook-ut të Shqiptarët për Shqiptarët, në Balkan Web, në YouTube, aty ku hidhen të gjitha klipet e këtij emisioni dhe sigurisht i gjithë emisioni. Dhe në faqen Elvis Naçit, Sidrit Bejlerit, ka pasur reagime pa fund, sërish, tja edhe një foto që vjen nga faqa e Facebook-ut Elvis Naçit. Me thënë drejton, gjithmonë... është bukur, ndihesh mirë kur merë të tila mesazhe. Ndihesh mirë, sepse për pos që ndihesh mirë kur bën një diçka të mirë, ndihesh akoma dhe më mirë kur shumë njerëz janë bashkë me ty, dikush duke kontribuar, dikush me një lutje, dikush me një fjalë të mirë, dikush shpirtërisht, dikush me mesazhet shumë të bukura që ju i lexuat. Dhe shqiptarët duhet dinë diçka që ne nuk mund të bëjmë dot asgjë nëse ato nuk do të jenë me ne. Dhe për masat e shumta që ne i shikojmë që të njerëzve që janë bashkë me ne, që e ndjekin emisionin, ju e paraqitet edhe atë faqen e Facebook-ut ku vetëm ky emision vetëm në faqen time është ndjekur nga 1 milion njerëz, jo se nuk e kam fare për problem për ta përmend, po dua që t'jap një sjarrish për shqiptarët që kur diçka
e dobishme për shqiptarët e tjerë prezantohet, njerëzit janë afër. Kjo të emocionon, jo se është 1 milion apo 100 mijë apo 50 milion, kjo nuk tregon se sa afër i kemi pra shqiptarët apo jo. Ideja është që ne duhet t'i falenderojmë ato, se pa ato ky mision nuk do të shkojë në atë që ne kemi si qëllim. Ne kemi nisur një mision, po misioni është i përbashkët. Prandaj shqiptarët për shqiptarët. Si drejt. Në fakt është çfarë Instagrami edhe Facebooku edhe tek adresat e mia. Njerëzit normalisht që kanë pjesën e tyre të mirë dhe realisht sa mirë që ky emision po ekziston, sepse dum ne ngjallet tek njerëzit e mirë, ngjallet tek njerëzit ajo shprehja e dashamirësisë për shi njëri tjetrit. Jo më kot gjish, ai ishte ekstrakt mesazhesh dhe gjitha kanë përshtypën janë vetëm nga adresa e Visit, pritse do fillojë të sjellin fëmijët. Jo, nuk janë vetëm nga adresa e Visit, janë. Duhet të jenë shqiptarët për shqiptarët, ëh. Po, nga Facebooku është shqiptarët për shqiptarët, nga Balkan Web, nga YouTube-i, ka pafund. Po, interesante është të në fakt të marrim edhe mesazhet që vijnë nga Facebooku, Instagrami, jo gjithashtu. Nga shqiptarët jashtë atdheut, të cilët kërkojnë numrat e llogarisë që unë kam bërë tashmë copy paste, kërkojnë. Herës tjetër premtoj, do të publikojmë edhe këto lloj mesazhesh, okay? Jo, nuk ka problem. Jo, gjithmonë kam sensin e humorit. Është shumë interesante, është shumë interesante edhe kjo që. Dhe njerëzit janë të prirur, sepse shoh që shprehimisht thonë, edhe pse nuk i kam mundësitë, unë duhet të kontriboj aq pak. Pikërisht. Ne nuk deklarojnë shifra, po duan vetëm, si më thanë, të kenë ato numrat e llogarive bankare. Megjitha, këtë javë bile kam dhënë edhe një 2-3 herë mos më tepër numrat e telefonit të gocave në Gram Starishës dhe si Dorel Spo. Si ja qëndrojmë këtu, qëndrojmë dhe flasim pas pak, sepse kemi dhe një lajm tjetër. Elvis Naçi ka udhëtuar sërish drejt Gramshit për të bërë çfarë? Ndiqeni përmes klipit. Hasan, erdhi certifikata më. Po, e morën Visi. Në radhë parë falenderoj Zotin, falenderoj gjithë shqiptarët, në thellësi të zemrës së shpirtit tim edhe të tyre gocave për këtë që më kanë bërë shqiptar, të dhuratën më të madhe. Edhe i falenderoj shumë shqiptarët, edhe qofshin gjithmonë të bashkuar. Tani kam shtëpinë time, jam shumë i lirë, shumë i gëzuar. Unë dhe vajzat. Hasan, lutim Zotin që shqiptarët jenë gjithmonë të bashkuar, se kur jemi të bashkuar bëjmë të mrekulli. Bukur që duket Sidorela në dritën e diellit. Kjo është era e parë që Sidorela besoi dilte nga shtëpia e saj. Tashmë me një karrocë të gjithën për të. Ajo mund të lëviz tani nëpër qytet apo jo? Princesh Sidorela do thoja, sepse ishte i kënaqësi shumë e madhe jo vetëm për familjen e Hasanit, jo vetëm për Sidorelën, por edhe në Gramsh kishte një atmosferë të jashtëzakonshme. Ndaloni njerëzit rrugës për shikoja e takonin edhe gëzonin bashkë me Sidorelën, ishin sensibilizuar, ishin të kënaqë. Dhe për një çast na iku Sidorela nga aty ku ishim me babain Hasanin dhe loste, mund të them, shkonte me shpejtësi, ajo është një makinë elektrike shumë e mirë, ecën shpejt. Dhe i thash prit gocet të marrësh patentën, sepse kaq shumë, domethënë don kujdesin e vet. Besoj se bëm diçka shumë të mirë.
solëm një gëzim në atë familje tjetër, por akoma se kemi kryer amanetin me familjen e Hasanit. Ka pse? Shumë gjëra, por e kemi fjalën këtu për shëndetin e tij që duhet këtë ditë të kemi kujdes, çfarë? Këtë ditë ne jemi në kujdesin e Hasanit, sa është duke bërë analizat dhe shpresoj shumë që të jetë me shëndet mirë. Kujtojmë që zoti Hasan ka kryer më parë një operacion, ai ka një tumor në mushkëri dhe shpresojmë që mos të ketë nevojë për gjëra emergjente, po themi. Pastaj është bashorti i Hasanit, pastaj do kalojmë prapë vajzat t'ia lejmë misioneve që vijojnë. Ne jemi afër shumë shpirtërisht me këtë familje. Besoj edhe si driti se po e shikoja u përlota pak teksa po shihet si Dorelën se tani si Dorela dhe Aisha, edhe si Dorela, jo vetëm fansja jote Aisha. Janë bërë mikeshat e tua, Stilja, apo jo? Po, kanë numrin tim tashmë dhe të banit. Të marrin shpesherën telefon, jo, Uniko? Jo, për momentin nuk kanë marrë, duke të din që kemi impenjime e tjere tjere. E din që ke Karmelin. Po, por realisht... Veç shqiptarë për shqiptarë. E dija që Visi ka dërguat e karrocën, por që kur e shef në atë moment që baba e mban para duarve, dhe vendos në një mjet lëvizës për herë të parë, dhe është e lirë të qarkulloj vetë në rrugët e qytetit saj, dhe tashmë jepet mundësia të ketë një kontakt fizik me njerëzit, ata e njohin, besojnë në emisioni, sepse duhet ta kenë parë ndonjëherë përveç të afërmve, ku ka më bukur. Tashmë po e konkuron Albanin densisht, për sa i përket Sidorelës. Sidorela ne ishim, edhe vazhdon të thoshte jam në ëndër për këto gjërat bukura që më vinë. Njëra pas tjetrës, kurse a ishe më tha ku është fansi im, se s'ka ardhur, për ju e kishtë. Po, ku është për dy mjesht. Ku është a i që më donë të ishëm edhe që më këndoj atë kënga ishtë bukur. Shtu më tha. Mirë, se folëm për karosën, faktisht të moment shumë emocionuës, edhe kur e zbriti babaj në kra, dhe kur u vendosti Dorela në karosë, dhe kur lëvizi në për qytet, dhe kur ju afruan njerëzit e shumë të atakonin. Mrekullisht. Por momenti rëndësishëm ishte edhe dokumenti aq i rëndësishëm për zotin Hasan, që dhe Elvisja ja dorëzove vetë atij në grah. Pra hipoteka e shtëpisë. Ajo ëndër që Hasan e mendonte sepse e kemi theksuar edhe më parë mos zgjatemi për 12 vjet ai ka vuajtur shumë për atë shtëpi. Dhe fatkeqësisht nuk është hapur asnjë derë që ai ka trokitur dhe derisa ka parë certifikatën, gjithmonë thoshte jam në ëndër. Kohën që pa dhe certifikatën, thash tani je zgjuar Hasan. Pra do të thonë mbaroi, sepse aq vështirësi ka kaluar sa gjithmonë dhe kishte një shprehje që doja ta ndaja me shqiptarët, po ta takosh Hasanin, kushdo që e takon, edhe unë, edhe të tjerët thotë, nuk jam më Hasani. Do të thonë jam Hasan tjetër tashmë. Jeta ime nuk është ajo e Hasanit përpara, tashmë Hasani, kush e ka takuar e din që ai e ka një shprehje, nuk jam më Hasani. Sa bukur. Flen më shumë, jeton më bukur. Bilës thoshte Sidorela dhe kjo është e fundit që mos zgjatemi kjo pjesë më shumë se ç'duhet. Babi tha kur hy tani në dhomë, nuk hy si përpara. Hynë të tha i mërzitur, kruksë tani tha aq shumë e shtyr derën dhe aq shumë flet me zot lart sa ne themi po bin dhe muret tek ne. Aq gëzim sjell ai tha dhe aq i qetë është tani. Besoj kemi bërë diçka të mirë së bashku. Sa bukur. Hasani, zoti Hasan, i cili sigurisht na ndjek edhe këtë mbrëmje, jeton bukur tani. Sepse ka një çati mbi kokë dhe ne jemi sigurisht pa mas të lumtur për këtë. Po sa njerëz ndërkohë si zoti Hasan, ndoshta edhe më keq se ai, jo vetëm që nuk e kanë një çati mbi kokë, po nuk prej kohësh nuk e kanë iden se çdo të thotë jetosh në një shtëpi, qoftë kjo edhe pa orendi fare, bosh. Pra nuk e kanë fare një çati mbi kokë, sepse janë të pastre. Një fenomen i cili nuk ekziston patjetër vetëm në Shqipëri, ekziston në të gjithë botën, ne për këtë ka patjetër edhe shifra zyrtare. Ne duam të ndalemi pak te kjo çështje. Sonte ne do të flasim edhe për të pastrehët. Ndjekim fillimisht një klip dhe rikthehemi. Të shtyr nga barbaria, skamja dhe pamundësia për të pasur një punë. Qindra njerëz janë të detyruar të lypin çdo ditë rrugëve të metropoleve më të mëdha botërore. Në Shqipëri, qindra të varfër në të gjithë vendin, të vetmen mënyrë mbijetese kanë të lypurit në rrugë. Shumë prej tyre janë të pastre, që shpeshherë, të vetmin vend për të fjetur natën, kanë atë ku lypin gjatë ditës. Ky është Agroni, 65 vjeçari i pastre, i cili nuk ka zgjedhur që të lyp, por jeton me ato çka vetë njerëzit i dhurojnë. Kam 12 vjeç që a nuk kam fjetur një herë të kem një shtëpi, por Zoti më ka ruetur që s'më ka dhënë në një smundje.
Natën e kalon në këtë tunel, poshtë shkallëve të pallatit të kongreseve, ku i ftohti gjatë dimrit shpeshherë bëhet i papërballueshëm për të. Ftohti, mos e pyet. Para një javë kam qenë pothuajse duke vdekur. Me i për një palë të dridhura si korrent që nuk e di. Nuk e di se si kam shpëtuar. Por, për çfarë ka më shumë nevojë ai sot? Kam nevojë për një shtreh të ngrohtë. Asnjë gjë më tepër. Të vdes atje brenda të paktën, jo këtu jashtë. Si agroni ka shumë të tjerë, të cilët ditën lypin dhe natën e kalojnë në ndonjë ce pallati, në rrugë, në stolat e parkut, apo diku gjetk, në shije të ftohtë. Shpesh, ato ndihen si udhëtar, dhe kjo bot si një shkretë të tjirë, ku papuqia dhe varfëria janë të pakufishme, dhe nevojat e tyre janë të pafund. Ndërsa në bot, individa apo organizata nuk qëndrojnë indiferent ndaj këtij fenomeni. Po ne, çfarë mund të bëjmë për të luftuar mjerimin që ka pllakosur këta njerëz? Do doja t'ju jepja edhe një informacion zyrtar në lidhje me këtë çështje që ne kemi vendosur të trajtojmë, pra çështjen e të pastreve. Janë rreth 14.000 persona që kanë plotësuar formularët e strehimit vetëm në bashkinë e Tiranës, rreth 50 ndacak që ushqehen ndërkohë në mensat e bashkisë. Dhe flasim për kryeqytetin. Numri është patjetër në rritje kur numëron edhe ata të pastre që gjenden në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Drama e tyre e rrugës, çdo kush e ka një histori. Ne do të mund të zbulojmë ndoshta njërën më në veçanti, por patjetër duke mos harruar edhe të tjerët. Ju i keni parë nga afër të pastrehët. Çdo thotë të jesh i pastre? Çdo thotë të gdhiesh dhe të ngrysesh në një rrugë? Zoti Agron kishte që 12 vjeç, i cili nuk kishte fjetur në një shtëpi të ngrohtë, dëgjova. Ajo është vetëm një nga sprovat e Agronit, sepse ka edhe shumë tjera, ajo është një personazh i veçantë, si çdo kush prej tyre që e ka këtë vështirësi është një personazh vetvete. Është një situatë tepër e vështirë. Unë këtu dua të ndaja që në të gjithë hapësirën ne jemi vetëm një plotësim i mozaikut, sepse bashkia bën punën e saj, të gjithë bëjnë punën e tyre, gjithë institucionet bëjnë punën e tyre, ne nuk themi vetëm ne jemi duke bërë këtë punë të tjerë, nuk e bëjnë që të mirë kuptojmi. Në mozaikun e ndihmës së përgjithshme ne jemi vetëm një pjesë që plotësojmë mozaikun, ha. Të jemi të qartë në këtë. Jeta e tyre është e vështirë. Guys, majsa ne kemi parë, është e mundshme që në mënyrë graduale ato të riabilitohen dhe është një kohë, është dimër akoma dhe ftohti është i madh. Është një gjë shumë e vështirë që ato kanë dhe shpresojmë që gjithë bashkë do të jemi pranë tyre për t'ia dalë. Si drit? Në fakt, unë e mendoj, mos pasi astrehi është shkon për te i saj, domethënë. Besoj që duhet jetë një pezmatim shpirtënor total, sepse duke pas vujtje fizike dhe mos pasin mundësi të ushqehesh kur duhet të ushqehesh, dhe të respektojnë vaktet, të kesh një vend, domethënë, ku njeriu normalisht ka nevojat e tij, nuk e di, kjo është një dramë totalisht në vetvete që të gropos shpirtërisht. I kemi parë dhe i kemi prej këto raste dhe nuk di se ç'a të thush. Themi më shumë pas pak, sepse siç edhe e përmenda, janë të shumta këto lloj historish njerëzore që patjetër kanë prekur Elvisin, Sidritin, shqiptarët gjithmonë, por ne nuk mundet do t'i trajtojmë të gjitha historitë, po patjetër disa i kemi veçuar. Do të flasim pas pak sërish për dramat e rrugës. Ka publicitet tani.
Binzban. Ne flasim gjuhën tuaj. Ku furnizohen me energji mira kamion, furgon, autobus, maune, makina, motor, helikopter. Aty ku furnizohen edhe ti makinën tënde. Alpet, ky është drejtimi. Jeni të shqetësuar për cilësinë dhe papastërtinë e ujit që pim, ajrit që thithim. Thuajini stop shqetësimit tuaj. Tashmë kompania gjigande amerikane Carico, lider në tregun ndërkombëtar, është në Shqipëri, Kosovë dhe Malin e Zi. Filtra uji që zhdukin çdo papastërti dhe pasurojnë ujin. Filtra ajri, jo vetëm ajri i pastër, por dhe ionizuar. Sete gatimi që reduktojnë yndyrnat. Të gjitha për një jetë më të shëndetshme. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Në të parën jemi emocionuar sërisht me zotin Hasan, me vajzat bukuroshe si Dorelen dhe Aishën. Njëra prej tyre ka mundur të dalë nga shtëpia me anë të karrocës që Elvis Naçi i ka dërguar sërisht në Gramsh, ku ka dhënë edhe dokumentin e rëndësishëm për shtëpinë e zotit Hasan, pra hipotekën e saj. Zoti Hasan tani, siç e përmendëm edhe më parë, e ka një çati mbi kokë, po janë shumë të tjerë të cilët nuk prej shumë kohësh nuk kanë më ngrohtësinë e një shtëpie. Ne, siç e përmenda në pjesën e parë të emisionit, kemi vendosur që sonte të ndalemi e të flasim për të pastrehet. Dhe sigurisht nuk mundet dot, se janë shumë, t'i trajtojmë të gjitha historitë njerëzore të tyre, por kemi mundur të veçojmë disa. Disa që do t'ju arrëfejmë në mënyrë ndryshe në këtë klip që vjen tani. Ku jeton nëndëri? Në Lies. Vetëm? Nëna është pa e blatë. Pa fëmi. Pa shpi. Jam e qira nëna. Jam 77 vjeqe. Sa vjetë keni që të më që lukëni? S'kam shumë të shikam da nëna së mbinë të turë. Ja. Ja. Më binë të turë nëna së medalë. A kupton? Edhe jam njeri pa njeri nëna. Dhe pakoj qira në. Që lip nëna për rrugët. Kila qiran plaka. Sa lek pagum për qiran? 60.000 lek. Do ta pagujmë ne atë. Ti ndash zoti mas sot, s'ke për të pas më nevoj për të pagu qiran. Qa do bëjmë o bir? Njeri fukara. Nga i keqa do nëna këtu që i dal. Se zdar nga i mira, jo. Nga i keqa dal. Se s'kam njeri të më ndimoj. Buri me vdic nga zemra, e shita shpinë. Se s'kisha të hola i të barroknja. Ja me azë, me sëmur, me brinjat të syre. Jam rëdzu nga shkallët edhe kam si të dy brinjat në në. Ja me hilat e këshpia. Edhe nuk marrë do të frynë në jam do kume. Për qa keni ju më shumë nevoj? Unë kam nevoj vetëm për shpi në në. Për shpi, e në që kushim, a do një gje. Qërë do bëjnë në me këta më përpat lakiran? Apo tajbuk? Apo? Te ushim që e ke sot do ta kesh për ditë. Kur ti jesh në shtëpi, kjo do të vinë në shtëpi. Kur ti jesh në lëvizje, do të vi atje ku rrin ti. Qofse ti e ke të mundshme të na prezantosh neve me atë që ti ja jep qiran, që ne t'ja japim atij. Ne kemi dëshirë që ti të jesh si të gjithë tjerët. Edhe një herë po ti përsëris. Qiran, hiq e fleje me një rrie qetë se kam haru. Biles po desh e ti, ja paguim për i vit. Që ti i vit rish si princeshë atje. E dyta, ushimin që ke marrë sot, do ta kesh për ditë. Një mojë zotë, unë i moftë ti shaba, unë i moftë perendia. Por i gjotë ta kesh sigur në nga ke pranë. Ti them me sinceritet shumë, ti them si e vladi jotë. Ajtë mira të planë zotë, të boshë. Kur ba nana jotët, një moftë të dhe otë, një moftë perendia. Amin. Për çdo gjotë do jemi këtu.
lumturit Zotin shumë. Kur ta vesh është tamam, e ndaj hapësh edhe këtu. Kur të bëhet ftohtë, e ke kështu. Dy goca ti kam shpenë në fshatin Sos, që të vogla, që në moshën 2 vjeqe, edhe derisa që është njëra 12 vjeqe dhe njëra 13 vjeqe, i kam në fshatin Sos në ikin shkollën. Ku ti qo? Buri më vdiqë. Ushim çahan, ushim zakonisht. Po ja, kur më sillin të tiri, sot kësha qenë gjithë ditën për ngra. Te do të kesh për ditë, inshallah. Inshallah. Dash zoti. Falenderi. Ky zot jo birë. Neve do përpiqemi të ndërtojmë jetën, se... Që duan jetë këtilë këshu jonë një. Mos u mërzit. S'kur barake të mjaftë, mjafton të vdes në barake o vlatë, se të vdes në rrugun. Për qarë si e, njeri jam, s'ka s'kam vrarë, as s'kam prerë, as buqe s'kam berë. Më mirë t'esh në burë kësot, bukë në hafle, ati. Qa të theme, qa të theme, qa të tregoj, vojtet e mija, jam pa pushim. Si e ndërru? Mirë. Mos luj, mos luj, mos luj. E mirë. Amë? E themi, s'ka Zotë. Sa duhet poja, po mu, do më gjeni në i gjupë. Fute. Për Zotin, ha? Fute këtë. Zotin. Zotin. Zotin ma njoj për Zotin. Nuk pret mik. Mik, mik. Rip pak e ik. Po pra, shua, shua. A, jo mik. Havim që të morim lugët të? Po. Kjo do të vijë për ditin shanë. E, shanë. Dhe sa kom për hongër mishëra. Që gjo, unë rakim, se kom vujnë, sa jam bokaq, se kom vujnë e ngojë. Ditë them këte, që të rëmësot nuk e njëmë ilaqë. Ilaqë? E, shi shirë zohë. Më thamë që ke temperaturë. Shikoj termometrin unë, 39.4 vija. Një të shkon detë, një të ullë nga tropolina në detë. Qa dhu më vrurë? Për zotë. Ishte verë? Por e dimë më shkurt. A më vrurë? Për zotë. Dullin gjithë e këto kjusë manë. Dore jashtë, një të fshim mirë e mirë. Ve termometrin, 36. Hëmë për mu. Unë e mërë gjithë jetën marësisë. Në spaqë, në qatë barëtë. Thamë që 12 vjetë që të gjithë shokët më thonë, ti bëj libër, ti fitosh shkrimi Nobel. Kërkohet mirë çdo gjë. Pra lam, qiran 1, ushimin 2,
edhe robat tra. To janë si filim. Po të mi apish këto, nuk dua gjë tjetër nga ty, vetëm të uroj që Zoti të vënë shëndet, ty, stabit të juaj, dhe të gjithë njerëzve që interesohen për ne njerëzit e varfër. Jo, të dalë në unë. Jo, dhe pse të dalë. Siç edhe e përmendëm përpara se të anoncionim këtë klip, historitë njerëzore të kësaj natyre janë nga më të ndryshmet, po sigurisht ne nuk mundemi dot t'i trajtojmë të gjitha. E megjithatë, përmes këtij klipi ju krijuat një ide se cila është përditshmëria e këtyre njerëzve, të cilët etiketohen si të pastre. Në fakt ata nuk kanë një streh mbi kokë, nuk kanë një shtëpi të ngrohtë. Prej vitesh jeta e tyre është në rrugë dhe prandaj edhe bashkë me jetesën në rrugë i shoqëron gjithmonë drama. Si ishte të qëndronit gjatë gjithë ditës, ju keni qëndruar për gjatë gjithë ditës me këta njerëz. Dhe ato ushqimet e mrekullueshme që kishit gatuar të dy bashk, për cilat unë isha kurioze në nisjet e emisionit, ishin për këta njerëz, sa bukur. Po. Në fakt, kur je përball tyre, parë si se po je diçka. Prapë kupton në një farë mënyrë sa i pamundur je që t'ia rregullosh jetën 100% atyre. Sepse e kupton që ata tashmë kanë psu, domethënë në psikologjinë e tyre një dëm kanë përshtypën ndoshta atë parë i parushëm. Ishte një zonjë që aty pak doli nga klipi që ishte diku te 9 kaçet, ajo nuk komunikonte fare domethënë, duket që kishte probleme. Zonja e moshuar apo zonja tjetër? Jo, një zonjë moshuar tek 9 kaçet. Kjo zonjë. Jo, ajo e fundit, ajo është tek ura e madhe e Lanës. Ishte një tjetër që doli dhe çunat kanë filmuar vetëm nga larg, pasi ajo nuk komunikonte, domethënë. Nuk donte të komunikonte? Jo, nuk fliste asnjë gjë. Thjesht i lam ushqimet aty, dhe i treguam që janë të nxehta kujdesu për mos derdhet, kaq domethënë, nuk komunikonte fare, shifte kështu si e trembur. Domethënë, ki parasysh për çfarë rastesh bëhet fjalë. E një tjetër zotri, në fakt duket qartë azi në për portretet e tyre dhimbja e madhe që ata kanë. Janë burra, po edhe gra që qëndrojnë në rrugë. Dhe që lumturohen nga një vakt i ngrohtë që u dërgohet. Çdo thot Elvis. Ajo që evidentohet është që një grua mbi të gjitha të jetojë në këto kushte në rrugë. Gjëja e parë që evidentohet është që për t'u gjendur pranë atyre nuk është ndonjë diçka jashtëzakonshme. Pra me pak përkujdesje, me pak mundësi, ato mund t'i kthehen një jetë si tonën. Pra, ishte e qartë në klip që një shtëpi me qira, ushqimi t'i sigurohet edhe rrobat, se fund fare gjërat e domosdoshme për jetën këto janë. Por një gjë që ishte e dukshme, ato gjithë bashkë një fjalina e kanë thënë të përbashkët. Njëri jam dhe unë. Gjëja që na pregu më shumë nuk ishte çështja e ushqimit apo e shtëpisë me qira, por edhe unë njëri jam. Që do thot, me atë analizën e bëm brapa, është që në vendet ku ato qëndrojnë, për ditë aty kalojnë njerëz. Dhe tani, për ditë ti je i shtrirë aty, nuk ke as familje, nuk ke as gjë, nuk ke as shtëpi, dhe njerëzit kalojnë dhe janë, pse kanë jetën e tyre, indiferent. Ato i vret shumë kjo. Dhe e shikon atë që po kalon, ai është njëri si puna aty që është shtrirë aty, që s'ka as një të ardhur. Dhe gjithmonë thot që a jam dhe unë njëri si këto, apo jo. Dhe e shprejnë, dhe unë njëri jam, mi fjalë, këto kohë pëse s'më keni shikuar, a nuk ju duke më dhe unë njëri si ju? Për shembull, jashtë kamerave agroni që u futëm në qadër, për zotin po them, më tha që për te ushqimit e këtyre, tha, unë knaqja shumë që ti merë dhe mikë në qadrën time. Sinqerisht po të them, dhe e kishte emocion. Tani unë sa herë flasë me agronin, a i më thot, ku jesëm nga marë mali, të pimi kafe, të rrimë të bëjmë biset. Pra në veçanti, këto njerëz kanë nevojë për një biset ngrohtë, që ato të ndjenë në vetën të vlerësuar. Unë i bëj thirrje gjithë nënave të mrekullueshme shqiptare. Është i thirrje veçantë që unë ja bëj me shpirt. Sepse për shkak na dërgojnë njerëzit foto dhe thonë është një nën që po flet në rrugë. Po mirë. Unë tani i bëj thirrje, siç më bëjnë ato mua, unë i bëj nënave të mrekullueshme shqiptare. Që të organizohen dhe në qofse në lagjen e tyre, afër tyre apo dikun që ato shikojnë, që është një që po rrin në rrugë. Le ta bëjnë një ushqim pak më shumë se sa herët e tjera. Një pjatë më shumë, i themi ne, në shtëpitë e tyre e dua dërgojnë. Një vakt më të tjera. Është gjëja më e lehtë, po edhe më e mrekullueshme në të njëjtën kohë. Në anën shqiptare, si mungon kjo? E kam, unë e di që e kanë dëshirë, e kanë në thelbin e shpirtit dhe të zemrës tyre. Vetëm thjesht po ja sugjeroj se ndoshta nga herë nuk e kujton njeriu. Është vërtetë. Dhe për shkakun që na ndodhi me Sidin sa herë ato
U çuditshin kur ne ja lënim qeset aty, hapnin ushqimin, shikonin që ushqimi ishte i mirë. I ngrohtë. Dhe u çuditnin dhe po t'ja bëjmë gjithmonë sa gjë e bukur do jetë. Ne jemi gjithë këto, vetëm Tirana është 1 milion banor. Pra është totalisht e mundshme që të bëhet ajo. Dhe unë ajo çadra është e lirë, ajo çadra që i hapëm ne. Po ajo çadra bashkë me atë rrugë. Do bëhen bashkë disa njerëz që ti blejnë gjithashtu edhe të pastreve të tjerë nga një çadër të tillë. Në punë kolegët, në shkollë studentët se dëshira jonë është... Sa kushton për shembull një çadër si ajo? Ajo ishte 20.000 lek çadra dhe 20.000 lek po të vjetra. Të vjetra gjithmonë. Dhe ajo që e mbahet kur ke ftohtë. Dhe kur është ftohtë, dhe kur është ftohtë ajo nuk ndjehet. Është në formë si tip, kështu që mund të futesh e brenda si kluf. Po. Edhe e mbërthen si alpinistët, po po. Thesh edhe je, domethënë disa gjëra neve për këto që folëm, shpresojmë edhe për të tjerë do të gjejmë në shpinë me qira, po po themi në parim, kudo në gjithë qytetet e Shqipërisë, gjithë qytetet e Kosovës, në qytetet ku ka shqiptar të Maqedonisë, në Preshev, kudo, të krijohet si mentalitet. Është vrasëse për to. Njëra nga ato tha du të vraz veten ose më mirë tha në burg se kam ushqim dhe fjetje. Por ku është elementi? Mund të flen ngrohtë, mund të hanë. Çfarë kuptova më shumë se të gjitha? Ato i vret indiferenca jonë. Sa të thënë njëri unë, njëri këto, pse më lënë kështu? A, thash që institucionet bëjnë punën e tyre, nuk do të hy fara. Ne jemi pjesë e plotësimit mozaikut. Por është e lehtë që po të gjendim gjithë nga pak, po të bashkohemi, po të solidarizohemi me këtë rast, do të na kënaqet dhe të lumturohet shpirti se unë me sidin e dim, pak të nga ditë në veçantë, sa atyre i shko ushqimi gjithmonë, tani, por atë ditë ne jemi kënaqë shumë. Ishte i ditë e bolqme, e ishte, kërnqme. Ishte, si ishte si dritë, një ditë e bukur, apo një ditë e trisht? Atyre kishte të dyja brënda, të më drejtën, sidomos po te Hasani që komunikon të më tepër dhe ishte edhe më tepër. Ishte mjeshtër edhe në hapjen e një qadre si kjo, shiko e shojmë prapë për me spamjeve. Po, normalisht. A? Po pse se kam dy diploma. Po brenda syre, brenda nuk yre. Kam dy diploma për këngëtar hop shadrash, prandaj. E jo, nuk yre brenda se nuk na zinte, nuk na zinte jo. Dy veta mund të. Faj, një mik. Një mik. Hajde, ishte ajo shpreha, ishte shumë e bukur. Hajde mik edhe ik. Jo, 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 ishte hajde mik e rip e pak rip. E rip pak diçka e tillë. Hajde mik dhe qendro pak. Agroni nga që siç duket dhe ka YouTube vetëm më ishte gjys filozof. Kishte shprehje të bukura, kishte shprehje brillante. Sepse duke qenë vetëm me sa duket mediton. Ishte i vetmi domethënë që artikulonte më mirë se të tjerët, normalisht sepse shumë e bukur dhe pjesa e xhupit. Po. Si tha? Unë po thoja pse s'më solli një xhup, po. Dhe ishte ju luta zotë ta prit. Veçi po flasim për këto detaje, mos të zgjatemi shumë. Xhupi në fakt ishte tamam rrisë për agronin se ne morëm për një tjetër. Por nuk po e gjenëm dhe kërkon. Dhe kur shkuam nga agroni, tha, agron e pas ke pas rris. Nuk e dishim ne që ai e kishte menduar dhe donte patjetër. Dhe prandaj ai tha që Zoti që e ka. Ju qëndruat një ditë me këta njerëz dhe ju disa prej tyre i siguruat ushqimin, i siguruat qiran, ata që kishin një shtëpi si ajo zonja, i siguruat qiran e shtëpisë gjithashtu. Apo jo, ju do të vazhdoni ndërkohë, të jeni në kontakt me këta njerëz, me të pastrehët e Tiranës, jo vetëm ndoshta. Kemi një bashkëpunim me bashkinë e Tiranës, e cilën na i rekomandon dhe na i tregon më qartë, sepse kuptohet që siç tha Sidi për një përshëmull që nuk ishte nga ana psikologjike dhe duhet dhe ndihma e bashkisë, si neve të na i trajtoi, t'i mbaj afërt, na i tregoj se ku janë dhe unë besoj që edhe me tjerët, të cilët ne ndoshta nuk do t'i bëjmë gjithë sepse ka diçka që edhe ne me fondacionin nga 100% punë që bëjmë, këtu prezantojmë vetëm 5% sinë saj. Se nuk mund të prezantojmë gjithë sepse s'ka as hark kohor. Por e rëndësishme është që çfarë janë njerëz që qëndrojnë në rrugë, ne do t'ja gjem problematikën që ato kanë dhe do mundohemi maksimalisht t'ja mbulojmë. Qoftë shtëpia me qira, qoftë ushqimi, qoftë ajo çadra, qoftë rrobat dhe nevojat që kanë. Mbi të gjitha do të bëjmë një lloj networku dhe shpresoj edhe shqiptarët do ta bëjnë këtë bashkë me ne që ti shkojmë, mos ti jemi indiferent. Tulemi të bisedojmë. Hajde pim një kafe. Hajde rrim. Puna juaj do të vazhdojë edhe për gjatë javës. Tjetër dhe shqiptarët besoj do na bashkohen gjithashtu në këtë iniciativën tonë për të qëndruar pranë me çdo mundemi këtyre njerëzve, qoftë edhe për të biseduar pak momente me ta, për t'i dhuruar një përqafim, por jo vetëm kaq dhe ne më javë pas jave do të vijojmë të flasim për pa diskutim. Kjo është misioni. Do të shkosh prapë besoj. Patjetër. Normalisht ata janë lehtësisht evidentueshëm nëse rrin gjithmonë në të njëjtat vende. Por kur lvizin pasaj normalisht ato gocat e bashkisë na tregun, më thon pikat ajo zonja që ishte ke ura madhe për shkakun kishte lviz kur kalon një ditë tjetër nuk ishte aty. Po sidoqoftë besoj që do jemi në kontakt. Problemet në fakt janë nga më të ndryshmet. Ka njerëz që nuk kanë një çati mbi kokë, siç e pat, kanë dramat e tyre familjare. Ka nga ata zonja, nga ato zonja e pamë edhe përmes klipit, që edhe pse qëndrojnë në rrugë për shembull
Dhe për post vuajtjes që mund ketë një njeri të kësa gdhjet dhe ngryset në rrug, nuk ka pranë të dashurit e vetë, nuk kishte vajzat ajo zonja, për shumë tha, i kam dërguar që të vogla në fshatin Sos. Pra, çdo njeri që jeton në këtë mënyrë e ka pa tjetër nga pasti një histori të rënd njerëzore. Dhe ne do të flasim vazhdimisht për ta, për të pastrehet, por nuk do të flasim vetëm për këta, sepse ka dhe nga ata njerëz që teksa janë mirë e bukur, befas jeta e tyre ndryshon rrënjësisht, sepse diçka i ndodh në jetë. Çfarë për shembull? Ja zbulojmë përmes këtij klipi që na sjell një tjetër histori njerëzore. Fuad Qezma ju drejtua emisionit Shqiptarët për Shqiptarët me një kërkesë të thjeshtë. Një protezë për këmbën e ti. Fuati 51 vjeç, banon në Shkozet të Durrësit dhe ka humbur një rënë këmbë në vitin 1997 si pasojë një shpërthimi me dinamit. Prej 17 vitesh ka mbajtur një protezë prej drurit të sajuar vet dhe jeton me bashkëshorten e tij të sëmur. Për shkak të protezës jo të përshtatshme, ai me zorecën, madje shpeshherë, ajo i shkakton edhe dhimbje. O Fuad, mashallah që ke. S'pas ke nevoj as me të majtë këshu. Fuati ka punuar si roje, por është larguar për shkak të vështirësisë në ecje. Tashmë, ai shpreson që të rikthehet sërish në punë. Fuad, ta thash edhe kur u takuam atë ditë që kishe nevojë për protezën, që moshën tatë e shohim me përkujdesin si me qenë baba jonë. Proteza do shkojë mirë edhe sa herë të ketë nevojë, qoftë do ketë në të ardhmen për riparim, për të re, për kështu, ti një telefonat larg jemi, bisedojmë edhe çdo gjë do shkojë mirë. E rëndësishme është që ne jemi gjithë shqiptar, jemi tonut, edhe sa herë kemi mundësi të rrim afër njëri tjetrit dhe të japim përkrahje. Zoti Fuat e kishte humbur këmbën e tij në 97-ën si pasojë e shpërthimit të dinamitit në zonën ku qëndronte. Deri në atë moment ai kishte qenë një njerëz si të gjithë ne, një njerëz normal me të gjitha gjymtyrët dhe jeta e tij ndryshoi në mënyrë të beft, kështu që shkaktoi patjetër jo vetëm trishtim tek ai dhe familjarët e vet. E megjithatë ai ashtu dal nga dal ishte munduar të rimë këmbën duke sajuar vet një protezë që e pat përmes pamjeve, unë nuk e di si arrinte të ecte zoti Fuat me atë lloj proteze. Sa quhet protezë ishte një gjë e sajuar. Ishte një druri i sajuar si dy copa druri, ashtu. Ajo ishte më shumë të pengonte, më shumë sa, i kishte qenë ndërkohë një njeri sportiv apo jo, më përpara dhe vuante shumë faktin shumë që aktiv. Kjo e çështje se ne flasim gjithmonë për këto smundje të ndjesë që të ndërpres, për smundjet e mëdha që godasin njerëzit, por edhe këto janë jo pak të rëndësishme, sidomos për një njerëz që gjithë jetën e tij ka qenë aktiv, befas humb një gjymtyr, besoi trauma dhe ngelet në vend. Është e madhe apo jo? Është çfarë rrëfente? Zakonisht ndodh që ndon çast si një aksident me dinamit, për shkakun kujtohet një nën përpara, e cila kishte qenë duke ardhur nga puna, ishte ulur dhe kishte godit makinën çast, dhe ja kishte prerë këmbën. Por pos kësaj kishte edhe fëmijën e saj me epilepsi. Tani imagjino do përballonte fëmijën me epilepsi pa pasur një protezë me mungesën e një këmbe. Pra ndodh në çast dhe është një traumë jo e vogël. Shkatrohet komplet jeta. Dhe Fuadi ne jemi marrë gjithmonë me çështjen e protezave, biles i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që na dëgjojnë kur kanë raste të tilla të na i prezantojnë, si çështja e Fuadit në faqen Shqiptarët për Shqiptarët apo të na kontaktojnë në forma të ndryshme. Pra nuk është era e parë që ju ndihmoni një njeri që ka nevojë për një protezë. Ka shumë raste, janë me 10 ato që ne kemi qenë afër sepse të gjymtyrve të poshtme apo edhe të edhe duarve edhe të këmbëve sepse ka një të mirë që nëse e vendos një protezë ke këmbët apo ke duart, ai rehabilitohet, pastaj ka mundësi të punojë, po pastaj nga ana psikologjike ka mundësi të ecë si gjithë tjerët. Tani fal për pyetjen naive, po. Bëhet i zoti i vetes në fund fundit. Bëhet i zoti i vetes. E kuptoj, po. Ndjes për këtë pyetje, ndoshta s'është e duhur. Mund të luaj futboll ai për shembull tani? Një futboll. Ja. S'ma do mendja.
me çfarë pashun të paktën. Ti si nga që mendon se lumë mirë se të gjithë të tjerë, thotë për të tjerë nuk lëvon. Po pra jam xheloz në fakt. Po si li lumë çdo javë. Thonë edhe këtu ke diplomë, edhe për futbollin si drit. Jo, ndava një diplomë për gjysmë, më shkruva për futbollat. Po visim nga smon nga që vetë është ish futbollist. Se dia e dini kët. Ka një moment pjesë historisë tim, po. Po ish futbollist. I talentuar. Ju që ngjeni nisha domethënë në një ndeshje futbolli. Ska dysh, dy nisha. Edhe me Fuadin bëja shaka jashtë kamerë, i thashtë tani që ke për një lojë futbolli. Domethënë, por ka pastaj. Shiko, çunat e Newsit bëjnë çdo fundjavë, kam përshtypjen një herë në javë, nëse nuk gabojmë. Bujrum. Të shtunave ja, të shtunave më njoftojnë çunat e Newsit. Do ta prezantojmë në emisionin tjetër pastaj. Mund të luani futboll edhe me ta. Ta shohim pastaj. Le ta transmetoj Newsi live ç'ndeshën. Mirë, ne ju filmojmë dhe transmetojmë çunat e tij në mënyrë shëmbullore. Do ta shohim ose edhe ne i kemi nisha çunatan. Mirë, thash ne nisha gjysë. Okej, rikthehemi tek rasti është kur është poshtë gjurit është më e lehtë. Ka disa raste që është sipër gjurit është më e vështirë. Dhe kur vehet proteza don kohën e vet që të jep pak dhimbje, por asgjë s'është e pamundur. E rëndësishme është që neve i themi gjithë shqiptarëve ku ka kështu problemesh dhe problematika është të na thojnë. Do të jemi me zemër dhe me shpirt afër tyre sepse e dim sa gjë e mirë bëhet me ta. Kur ato rehabilitohen me këmbën, siç ishte një njeri në moshë, i gjithë do të harrojmë që agroni, ato nënat që qanin, Fuadi, ne duhet i shikojmë si babai dhe nëna jonë. Ka një shprehje të bukur, thot babai dhe nëna si dielli dhe hëna. Tani, këtë duhet t'ja bëj të rinjve si thirrje. Neve, unë i shikoj personalisht qithë ne, po në veçanti kur takohem, si kur është një njeri në moshë si babai. Kur është një nën mosh si nëna ime. Po i them trimve dhe trejave, babain dhe nënën realt i shikojnë ashtu siç duhet. Dëgjoj raste që ato i mërzisin. Dëgjoj raste që babai dhe nëna kanë sakrifikuar shumë që ato të rriten me shumë sakrifica. Nuk shkon më që kur bëhesh i ri dhe i re ti sjellesh pa probleme, por ti je energjik për jetën, të studiosh, të shkollohesh, të bësh vepra të mira, ti bësh lumtur babain dhe nënën. Pra, gjithmonë qëllimi jonë është kur i shikojmë ai është babai dhe nëna jonë. Domethënë, përqafohemi dhe sikur jemi tonët. Ja ku i kemi të rinjt këtu. Patjetër. Që japin qartë atë mesazhin në portretet e tyre. Janë vullnetarët e fondacionit të mrekullueshëm, janë 24 orë në 24 me shpirt për të qenë afër të mirës. Sipas mundësive, ne do të bëjmë atë që kemi mundësi. Bukur, ne kemi ende për të rrëfyer. Sigurisht nuk ndalemi me kaq. Kemi një grua të sëmur këtu në Tiranë. Kemi edhe një vajzë që jeton krejt e vetme, larg nga këtu, në trojet shqiptare të Maqedonisë. Për to do të flasim pas pak. Ka sërish publicitet. Ne flasim gjuhën tuaj. Ku furnizohen me energji mira kamion, furgon, autobus, maune, makina, motor, helikopter. Aty ku furnizohen edhe ti makinën tënde. Alpet, ky është drejtimi. Jeni të shqetësuar për cilësinë dhe papastërtinë e ujit që pim, ajrit që thithim. Thuajini stop shqetësimit tuaj. Tashmë kompania gjigande amerikane Carico, lider në tregun ndërkombëtar, është në Shqipëri, Kosovë dhe Malin e Zi. Filtra uji që zhdukin çdo papastërti dhe pasurojnë ujin. Filtra ajri, jo vetëm ajri pastër, por dhe ionizuar. Set e gatimi që reduktojnë yndyrnat. Të gjitha për një jetë më të shëndetshme. Muzikë
Rikthehemi sërish së bashku në Shqiptarët për Shqiptarët. Në pjesën e dytë ju kemi rrëfyer dramat e rrugës, kemi parë historitë njerëzore të disa prej të pastreve të kryeqytetit dhe sigurisht nuk do të ndalemi vetëm këtu. Kemi parë Elvis Naçin, Sidrit Belerin, teksa kanë qëndruar për pak momente me ta, duke i dhuruar një përqafim, një buzëqeshje, një bisedë, por mbi të gjitha duke i dhuruar ushqimin e ngrohtë që vetë ata kishin gatuar, edhe kjo shumë e bukur. Kemi parë po ashtu zotin Fuat, i cili na ka rrëfyer historinë e tij, na ka kërkuar ndihmë. Ai në 97-ën si pasoj e një aksidenti, plasi dinamitin zonën ku ai ndodhej, humbi gjysmën e njërës këmbë dhe kishte sajuar me mundësitë e veta ashtu një protezë aspak të përshtatshme, një dru po komentonin bashkarisht dy druin të afruar bashkë, nuk e di si ishte sajuar, na kërkoi ndihmë dhe u pais fal dashamirësisë Elvis Naçit, Fondacionit Firdeus, u pajis me protezën e duhur. Ai tani nuk mund të luaj ndoshta futboll. Kjo ishte ndoshta një pyetje krejt naive imja, por patjetër që mund të ketë një jetë shumë më të mirë. Dhe mbi të gjithë ai mund të punojë tani, ai mund të rikthehet, mund të rikthehet punës. Por nuk ndalojmë me kaq, nuk ndaluam vetëm me këtë histori. Pak para publicitetit ju paralajmërova se do të flisnim për të tjera histori njerëzore. Për një grua, për shumull, të sëmur në kryeqytet, për një vajzë që jeton krejt e vetme, gjithashtu larg nga këtu në trojet shqiptare. Do të ndjekim fillimisht historinë e gruas në Tiranë. I drejtojmë emisionit Shqiptarët për Shqiptarët. Unë jam Blindita Buzuku, vinë ka i qyteti Beratit dhe jam këtu në spitalin onkologjik. Unë kam humbur njërën këmbë, kam humbur këmbën e majtë, nuk e kam. Kam vajtur para shumë kohësh në kanceri. Jam invalide sot. Dhe tani kam probleme të tjera. Kam ca gjendra në me dismëlçi stomakut. Që është shqyrë Zotit po më japin rrugë, po më nxjerrin në këtë situatë se vështirë. Kimja dhe shërbimi i spitalit jam shumë e kënaqur, sepse nuk më ka munguar asnjë gjë, nuk kam bler asnjë gjë vetë, më ka mundësuar të gjitha spitali dhe jam shumë i njohëse të gjithë doktorave që më ndjekin mua. Jam këtu sa të shërojmë, sepse kam shpresën shumë të madhe dhe kam. Më ka dhënë shumë shpresë doktorat, më ka folur shumë mirë që unë jam shumë mirë drejt për shëmërisimit. Jam këtu kërkoj ndihmë nga ju. Nga ju dhe nga gjithë njerëzit shqiptarë që kanë zemër dhe ndjenjë për një vajzë të re, që të më ndihmojnë, të më mundësojnë të paktën. Sepse unë Berat Tiranë më kushton shumë që të vij, se rruga më kushton shumë, kam shumë kosto, jo analizat, jo rruga, kam shumë kosto të larta. Dhe dua që të më ndihmojnë me zemër, kushdo shqiptar që e ndjen, dhe kush ka vojtë të dhimbja si punaj. Dhe sa do pak, me zemër e me shpirt. Dhe nga ana financiare, sepse vuaj shumë ekonomikisht. Jam me invalide dhe burin e papun. Kam nevojë për një shtëpi me qera, por që të jem afër spitalit këtu në Tereza, të jem afër këtu në Tiranë. Sepse të vi nga Berati në Tiranë nuk më kushton shumë shtrejnë. Kur jam këtu, ditë dhe natë, gjendhe në çdo kohë. Dua që të më sigurohet një shtëpi nga njerëzit që e ndjejnë të më ndihmojnë me dorë, me zemër dhe me shpirt të pastër.
si që jemi ne shqiptarë që kemi pak zemër që e ndihmojmë njëri tjetrin, nuk e lëmë ashtu. Dhe nuk jam e aftë sot për sot për punë, nesër si të dalë prej këtij, më duhet që të kem dhe një protezë që të jem aktive. Mund që ta bëj dhe një punë. Dikush mund të më thotë që mbase më thonë dhe më gjykojnë që kjo s'është e aftë. Do të thotë dhe ajo do mbet në lutë. Një të ardhë me Zotin, me aje bekimin, se për deri sa jam këtu në jetë, që të të punoj, të jem aktive, dhe kjo me jep shpresë që unë të jetoj dhe të jem më. Mos të bje në pesimism, ka e shumë të masat që jam sot. Do më ngrej në këmë dhe njerë, do më bëj të jetoj. Të më bëj të jetë aso me bukur, se jam një vajzë e re, 36 vjeqe dhe... është një gjë e bukur të punosh vetë. Qëfarë do dhe punet ishte, unë jam një njeri thjeshtë, me shumë pak shkollë. Por, nuk jam dhe me shumë mëndë. Unë mund të bëj një punë. Sido që të ishte, dhe një roba qepsi, dhe një parukere, për aq sa ka mund kapacitetin tim flas. Po thoj se jam në finale, po përmisohet gjendja ime, dhe me shpresën e Zotit, Zoti madh, që do rifiloj një jetë të re dhe më të bukur, do jetoj. Në atë botën ti me aq të vogël dhe aq të bukur, që unë e vlerësoj shumë. Do doja të kishim një duartrëfitje të fort për të nën, e cila përveç dhimbjes të madhe që e mban mbi shpatulla prej shumë vitesh, buzqeshte, sa herë që kërkonte ndihmën tuaj, ndihmën e shqiptarve, edhe për t'i siguruar një punë. Thoshte se ishte e aftë edhe të punonte. Të bënte roba qepsen, parukjeren, në një punë si këto donte. Për post të tjera shë, për post kërkesave imediate, që ajo kishte për të ngritur në këmbë. Lindita, motra jonë, se do të bim dakord për diçka që kush është nga ato që prezentohen në moshë të thyrë, është babaj dhe nëna jonë, do të konsiderojnë. Kush është në moshën mesatare, do themi që është vllai dhe motra jonë. Kush është në moshë vogël, do themi vajza dhe djali jonë. Dhe këtë ndjesit du më të hedhim ke shqiptarët. Që këto moshat ti shikoj
në këto parametra. Lindita është motra jonë, në qofë se është duke në dëgjuar në emision, ne tash mushtuam një motër të mrekullueshme me sprova, por optimiste. Me një kurajo të jashtëzakonshme. Me një kurajo të jashtëzakonshme, sepse smundja e rëndë që kishte, këmba që kishte, vajza pastaj, 17 vjeçare që përkonte asistencën prindërve. Po jo vetëm asistencën, po sot mosha 17 vjeçare është adoleshenca, ka nevojë për kujdesjen e madhe prindërore që dalë një xhevahir për jetën në vazhdim. Pra janë gjitha këto një mori gjërash që neve shumë afër Linditës do të jemi. Ajo të kërkoi një shtëpi afër Spitalit Nën Tereza, sepse kishte kosto të lartë udhëtimi nga Berati në Tiranë. Po edhe nga ana psikologjike kur është spitali më afër ndjen njeriu nga ana psikologjike vetëm më mirë se thotë shkoj shpejt në spital, gjë e cila ne do të përpiqemi maksimalisht që t'ia mundsojmë. Protezën ne më përpara e përmendëm që gjithmonë sa të kemi mundësi në njerëzit që kanë nevojë do t'i pajisim me protezën, do të jemi afër, do të shkojmë ta takojmë gjithmonë, pse jo edhe si staf t'jemi afër Linditës, ishte i vajzë këndshme shumë. Dhe pastaj do të shikojmë për punën e saj. T'jemi do jemi miqë të saj. Në rastet i ndjekim. Kjo është e rëndësishme, edhe pse ndoshta ju nuk e shikoni, në rastet i ndjekim vazhdimisht dhe kur vjen momenti i dur ne i bëjmë publike pastaj për shqiptarët. Si di, i prekur gjithashtu. Po, po për ditën më tepër kuptoj që ndoshta s'jam i prerë apo se adapt për një emision tillë. Sepse thell e ndjej që duhet kaq shumë forcë me dedit sa që të kesh mundësi të japësh forcë të tjerëve. Normalisht që kjo gjë fillon këtu, por normalisht që forca vjen duke u shtu, sepse kanë gjithat forcë shqiptarët. I referohemi atyre sepse nuk jemi pak, jemi shumë. Dhe tek e fundit Lindita atyri u drejtoj, aty i kishte shpresat. E përmendi Zotin normalisht si forcë sublime, por që nuk e di, ajo e tha disa herë, jam drejt për mirësimit, jam drejt për mirësimit. Pra ajo e sheh tashmë jetën e saj për te mureve të spitalit. Ajo e sheh jetën e saj që mund ta vazhdoj si një njeri normal dhe i referohet, i mungon një këmbë, pastaj ajo thot që do të bëj diçka. Po sepse ajo beson. Po, ajo beson. Ajo ka kurajo dhe e thot hapur besimin që ka. Po. Mendoj që ti je shembulli më i mirë që një vështirësi kalohet dhe jeta vazhdon është e bukur prapë. Dakord, por sidoqoftë që o mund të jesh ti shembulli konkret, gjithë kemi kaluar vështirësi në jetë dhe mund të jemi duke kaluar, po në të njëjtën kohë ti e ke një gjë që e ke përballuar denjësisht, edhe shumë mirë dhe sot je ku je. Normal, po kur shef që kanë kaq shumë holle, detyrimisht që në ndërgjegje në logjikën e vet njeriu ka ato uljet dhe ngritjet e veta. Megjithatë bashkë kemi që do bëjmë sërish punë njëra. Prandaj jemi këtu. Siç edhe e dëgjuat, do të ndiqet rasti i zonjës Lindita nga Berati. Do të kujdesemi ndoshta tha Elvis Naçi, t'i sigurojmë një banesë me qira, që të gjendet pranë spitalit. Proteza është e sigurt që do t'i vendoset, do të ndihmohet për këtë. Dhe nga ana tjetër ne do të përpiqemi të gjejmë një punë në rroba qepsi, në parukeri, kudo që ajo do të kishte dëshirë. Kështu që përpjekjet le t'i fillojmë që nga që pas përfundimit të këtij emisioni edhe përshëndesim në ndjenjën konë që sepse po na shikon përzemërsisht nga ekrani. Por nuk ndalojmë këtu, siç edhe ju thash në nisje të pjesës së tretë të emisionit Shqiptarët për Shqiptarët, ne do të flasim edhe për një histori tjetër. Stafi ynë ka hulumtuar në fakt një histori te të veçantë, këtë herë për tej kufive. Ne na treguan historinë e një vajze, për cilën ne morëm rrugën deri në Maqedoni, ku saktësisht e shojmë. Gosivari është destinacioni ynë i radhës. Një qytet në Maqedoni me popullsi shqiptare, i cili shtrihet mes malit të Sharrit dhe malit të Thatë, përmes të cilit rrjedh qetë lumi Vardar. Rrugicat e tij kanë parë dhe dëgjuar histori të bukura, të gëzueshme, ashtu sikur se kanë parë dhe lot trishtimi, vuajtje e dhimbje. Në këtë shtëpi të vogël banon Zineb Hyseini. Ajo është një vajzë zakonshme. Por historia dhe jeta e saj është e pazakont. Me familjen jam endame, do me thonë, pi moshën e vogër se maj mentas vetë, më kanë braktis familja, më ka rritë gjishja, më ka rritë.
deri në moshën 19 vjet, pastaj vdiq gjishja, tash jam vet. Ajo sot është 27 vjeç. E që prej 14 vjetësh, shkon pothuajse çdo ditë në spital për të bërë dializën. Pasi të dyja veshkat e saj janë të shkatëruara. Unë kam problem me veshkat, prej moshën 16 vjeçare shkoj në dializ, 14 vjet jam dializ. Kur Zinepi ishte 16 vjeç, takon për herë të parë prindrit. Edhe pse ky takim nuk ishte siç ajo e kishte menduar. Edhe e kish babi veshkën të më hape, më nuk më dha hiku për spitali. I bom analizat krit edhe më në fund hiku, tha, nuk ta hap frejkem. E në pe atërë s'kom kontakt as me mamin as me babi. Babai e braktis në sal të operacionit, duke hequr dorë nga dhënia e veshkës. Po ka qenë shumë shqetësuese, nuk di si ta tregoj. Ajo merr një pension nga shteti vetëm 20 euro, ndërsa ilaçet që i duhen për çdo muaj kushtojnë 50 euro. Unë jetoj të ardhat njerëzi që kam ndihmon që ashtu jetoj, paguj qiran, blej barnat, që ashtu jetoj pop dhe shqiptar që kam ndihmon. Zinebi, e pa aftë për të punuar, jeton me ndihmat që banorët mbledhin gjatë muajit të Ramazanit apo në ditët e Bajramit. Shpeshherë, ajo ka mbetur edhe pangrënë për ditë me radhë. Në verë kjo shtëpis do të prishet për t'ja lënë vendin një pallati. E për Zinepin, nuk do të ketë më stre. Në nëftohtësin e dimrit dhe të vetmisë madhe, vetëm kjo sobë dhe këto pak dru, nuk mund t'ja ngrohin do të zemrën kësaj vajze pa të keqe. Shqiptarve u gërkoj kush sa ka mundësi një dhomshe ku patil, ma shumë nuk du, më paguj qira. Këtë më kam praktis. Historia e Zinepit prek të gjithë zemrat e shqiptarve. Ne ju kishim premtuar se do të shkonim edhe për te kufive të Shqipërisë për të takuar njerëz të cilët sigurisht e kanë një histori për të rrëfyer edhe kanë një kërkesë konkrete për të bërë për shqiptarët për t'i ndihmuar. E ky ishte një prej këtyre rasteve, historia e Zinepit që prej 13 vitesh i nënshtrohet dializës. Babai e ka braktisur në sallë të operacionit, nuk ka pranuar t'i dhuroj veshkën. Ajo gjendet krejtësisht e vetme tani, dhe ajo që kërkon është t'i paguhet qiraja e shtëpisë, një shtëpi e cila ndoshta nuk do të jetë më aty, sepse u tha se do të prishej për t'u ndërtuar një pallat, e ndoshta edhe Zinepi do të jetë një pastre në të ardhmen. Si mund ta ndihmojmë këtë rast? Në fakt, pa të kontaktuar mua në fillim dhe pothuajse një pjesë mirë të atyre gjëra që u tha në klip, mi pa të parashtru në adresën e Facebookut. Dhe normalisht ne kemi qenë ngarkuar dhe unë si gjithmonë i kaloj, po në këtë rast ja kalova direkt Lirit, po Xhollit, dhe mu duk një rast realisht shumë i dhimbshëm, sepse mund kesh problemet me shëndetin, po kur je edhe i braktisur totalisht, dhe ishtë më tepër që i kishin braktis, mund pa të shkryt aty dy afshe, dhe manë kjo është një, nuk e di, një rast që realisht nuk mund kalonte, pa u përqëndrun të. Pastaj ka vajt grupi Lirim, duke që ka vajt vërë atje. Ka vajt stafi, po pare për te i kësaj, gjë e me bugur, sit, që po bëhet, në mënyrë graduale do të kryohet mozaiku që neve, si kemi thënë, historiku në ndau në kufi, por kur s'kemi qenë të ndarë në zemra, dhe kemi thënë që e misionin e parë. Dhe, sinqerisht, Ola dhe Sidi, kam pasur rasin, ndoshta këto kohë të shkoj pak më shumë, në Kosovë, në Shqiptarë dhe Maqedonisë, në Preshevë, në Malzi, një dashuri e zjartë shqiptare, një dashuri e zjartë vlazërore. Bashkë kemi qenë në Maqedoni. Bashkë kemi qenë në Shqiptarët e Maqedonisë, sepse ato kanë dëshirë të i themi Shqiptarët e Maqedonisë. Po. A një kurtik një herën tjetër, po merë një dhe mua po deshën? Stafi i gjithi. Falemderit. Dhe atje, do më thonë, e ndjen vetën, të pak të në po flasë për masa njerëzira, nuk po flasë për një rast për dy, e shikon vetën që nuk kemi kjo ndarje, jo kufit që zvlenë, por është dashuria shumë e madhe. Ndoshta, ndarja është ajo që ndodhë. Ndarjen e gjatë, dashuria është më e madhe.
Mos harrojmë që shqiptarët e Maqedonisë ku përmendin apo shikonin televizor shqip i kanë futur dhe në burg. Ha? Domthon ato e kanë dash ai shumë shqiptarin e tyre këtu kanë pas dëshirë të kenë informacion, po nëse atyre kapeshin, ato shkonin në burg për këtë fakt. Gjithmonë Kosovë, gjithmonë shqiptarët e Maqedonisë malzin për shev zemra zjarr dhe dashuri ka pas për shqiptarin e vetë Shqipërisë edhe ne gjithashtu për ato. Kështu që Bas kësaj dashurie të madhe kjo s'është asgjë. Zinepja do t'i ketë të gjitha ato që dëshiron. Si mund ta ndihmojmë konkretisht? Zinepi është një nga ato raste që të trondit, është një fëmijë braktisur herët, por i ri braktisur për herë të dytë babai e dëgjuam edhe përmes klipit se si e kishte braktisur në sallë të operacionit, nuk ishte pranuar t'i dhuronte feshkën. Por ka diçka tani që ne duhet ta themi me modesti. Që emisioni ka një audiencë të gjerë. Dhe mbasi hyn këtu nuk je më i braktisur. Ë? Duhet ta themi, këtë siç ka ndodhur përpara, do ndodhi dhe unë ndjej këtë, që shqiptarët janë me ne, na dëgjojnë dhe na shikojnë me shumë përzemërsi. Sapo shikojnë një problematik, ato i ke aty. Ku ka dashuri, ku ka zemër të pastër, ku ka shpirt të sinqert, ku ka mendje të kristal, ku ka dashuri vllazërore shqiptare, Zinepja dhe gjithë raset do kryen formën më të mirë dhe shpresoj shumë dhe ne kemi gjithë si qëllim dhe mision që Ky emision duke na afruar drejt mirës dhe në veçantë ndaj atyre që janë në gjendje shumë të vështirë, do ta shtoj përzemërsinë shqiptare dhe dashurinë e shqiptarëve kudo që janë për njëri tjetrin dhe realisht do të zbusi tensionin social sepse duke qenë afër atyre që kanë nevojë rritet optimizmi në shoqëri. Dhe nëse rritet optimizmi në shoqëri, ne do të shkojmë si shqiptari gjithmonë përpara. Shpresoj. Shpresojmë gjithashtu. Si drejt Ta kam thënë edhe një herë, refreni im gjithmonë është ai çat thush mas visit. Në fakt, jo, ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë, nuk zura mend unë. Jo, nga era e kaluar. Duhet të ta kisha thënë dy fjalë në fillim. Nuk e kam në atë sa herë ka fulsinë. Jo, nuk e kam në atë prizëm, e kam prizmin që normalisht. Jo, shis çat edhe visit ke folur gjithë ato herë. Unë flas në përgjithësi, flas me timin. Mirë, do po zhbyllen emisionit e premtove herën e kaluar që do të bëhet tim mbylljen e puntatës tretë. Jam i lodhur vokalisht. Vërtet? Po se sonte ndas. Sonte kam edhe jo, kam edhe Carmenin sonte, kështu që. Mirë, nuk dua justifikim për puntatën e ardhshme. Okay. E rregullojmë. Faleminderit shumë nderuar shikues që na ndoqët. Kjo ishte shqiptarët për shqiptarët nata e tretë. Ne e vazhdojmë misionin ton. Ritakohemi të premten e ardhshme me këto dhe të tjera histori njerëzore. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.